do të hedhim një vështrim çfarë po ndodh në Serbi me protestat e opozitës, me përplasje që ka pasur nga faktorë të ndryshëm, paralajmërime të ardhura nga Rusia, por kontestime ka pasur nga perëndimi për zgjedhjet atje, vazhdon greva e urisë disa deputetëve të opozitës. Kam në lidhje të drejt për drejt gazetarin Nikola Burazer. Nikola, faleminderit që jemi ne sot. Thank you for having me. Faleminderit për ftesën. Opozita është sot në ditën e 11 të protestave të grevës së urisë, mendon se rezistenca e tyre do të vazhdoj, sa po i përgjigjen qytetarët e Beogradit thirrjeve të tyre për protesta? Është thuajse e sigurt që këto protesta do të vazhdojnë me dy kërkesat kryesore të opozitës, që zgjedhjet të anulohen në të gjitha nivelet dhe që të mbahen zgjedhje të reja në kushte më të mira elektorale. Duket se po lëvizet drejt përshkallëzimit të krizës, sepse protestat po bëhen më të ashpra, po shtohen organizatat që i mbështesin protestuesit dhe ky reagim i qytetarëve duket se është ashpërsuar dhe nuk është në gatishmëri të pranojë rezultatin e këtyre zgjedhjeve. Por nga ana tjetër, presidenti Vučić tha se nuk ka asgjë që nuk shkon, nuk do të ketë përsëritje të zgjedhjeve, pritet që në janar të dalë rezultati i zgjedhjeve dhe asgjë nuk do të ndryshojë. Është një formë presioni që po bën ai, apo mendon se vërtet edhe Vučić është i vendosur që të mos ketë asnjë përsëritje zgjedhjesh në asnjë zonë? Është paksa e komplikuar, sepse ne mund të kemi zgjedhje të reja për Beogradin, pavarësisht se çfarë mund të thotë qeveria. Kjo mund të bëhet për shkak të pamundësisë për të formuar qeverinë dhe jo për shkak të kërkesës së opozitës. Pra është një situatë shumë e komplikuar. Një çështje e dytë është se kemi zgjedhjet lokale që po afrojnë për bashkitë e tjera dhe mbahen në verë. Edhe kjo do të thotë se qeveria mund të detyrohet të mbajë zgjedhje të reja parlamentare gjithashtu. Pyetja është nëse kushtet elektorale do të ndryshojnë. Për mendimin tim, aktualisht qeveria po përpiqet të shmangë çdo debat dhe nuk mendon se si të përmirësoj kushtet elektorale të cilat kanë qenë të kontestuara për këto zgjedhje. Por tani i takon opozitës për të ushtruar mjaftueshëm presion ndaj qeverisë që këto procese të përsëriten. Shumë kush e ka konsideruar këtë që po ndodh në Beograd edhe një përplasje mes perëndimit dhe Rusisë, duke parë edhe deklaratat e perëndimit, përfaqësuesve europian sa i përket zgjedhjeve të manipuluara në Serbi, apo deklaratës Anë Brnabić se është njoftuar nga shërbimi sekret për trazirat në Beograd. Do të thosha se qeveria serbe po përpiqet të përfaqësojë protestat dhe jo vetëm, por opozitën në përgjithësi si tradhtare, si
sikur ka kompletuar në ndikimin e fuqive perëndimore për të ndryshuar situatën në Serbi. And now, this has come to a culmination where there are let's say, very open claims that the opposition is... Tani, deklaratat janë shumë të hapura se opozita po përpiqet të rënoj, të cënoj rendin kushtetues dhe se Rusia mbështet sundimin e ligjit. Por kjo narrativ mund të jetë ajo çka do qeveria që të mendojnë votuesit dhe ajo që votuesit mendojnë. Diskutimi këtu është lindja kundër perëndimit dhe mendoj se kjo është një strategji edhe pse nuk do t'jetë një përplasje e fortë mes lindjes dhe perëndimit. Perëndimi insiston nga njëra anë se zgjedhjet ishin të paregullta, por nga ana tjetër nuk mund të shoh Serbinë që të dalë kundër perëndimit, kundër Bashkimit Evropian. Qeverisë në Beograd i duhet të jetë konstruktive dhe bashkëpunuese me Bashkimin Evropian. Dhe kjo është më tepër një propagandë. Hipoteza se lindja po përplaset me perëndimin për Serbinë është një propagandë më tepër. Dhe është pikërisht kjo ajo çfarë opozita dhe qytetarët duan që të ndryshojë. Keni ndonjë informacion kush është vendi që zoti Vučić thotë se ka ndërhyrë në zgjedhjet në Serbi dhe si mund të ketë ndërhyrë një vend i huaj në zgjedhjet në Serbi? Kjo është diçka që duhet ta kishim dëgjuar, por nuk e kemi një përgjigje. Sidoqoftë, Gjermania u akuzua për ndërhyrje në zgjedhje për mbështetje të protestuesve. Kjo u përmend në disa tabloide dhe gazeta. Gjermania u konsiderua si një vend që kërkon kaos në Serbi, por kjo është ajo çka qeveria do që njerëzit të besojnë. Ne në të vërtetë nuk kemi parë shteti që të kenë ndërhyrë në zgjedhje, as nga vendet e fuqishme perëndimore. Mund të ndodhë, nuk e përjashtoj si mundësi, pasi kohët e fundit kemi parë një rritje të presionit ndërkombëtar në Serbi, por duke qenë se protestat po bëhen më intensive, jam i shqetësuar se për propagandën që do të nxjisë qeveria në media, që mund të ndikojë në një luftë civile, në një konflikt civil. Pra, situata është një larg më hap tensionimit të mëtejshëm dhe synimi është që të përsëriten zgjedhjet. Kjo është më e rëndësishme. Nikola, një gjë të tillë që Beogradi mund të shkojë në një konflikt civil, e ka thënë dhe kandidati i partisë së zotit Vučić për Beogradin. E ka thënë shumë kohë, në fakt, para se të tensionoheshin edhe protestat në Beograd. Është kjo një strategji e tyre? Ju intereson të shkohet në një përplasje? Sepse thënë nga ana e qeverisë, thënë nga ana e opozitës mund të kuptohej, sepse ata kërkojnë përsëritje zgjedhjeve, po thënë nga ana atyre që pretendojnë se kanë fituar zgjedhjet,
ngre shumë pikë pyetje. Mendoj se kjo është një strategji për të delegjitimuar protestat dhe për të bindur qytetarët që të mos marrin pjesë në to, pasi askush nuk do konflikt civil, askush nuk do dhunë. Ndaj mendoj se kjo është mënyra se si qeveria po përpiqet të friksoj popullsinë si ata që kanë frikë nga qeveria, ashtu edhe nga ata që duan të sfidojnë atë. Personalisht nuk mendoj se ka shanse për një konflikt civil të përmasave të mëdha, pasi nuk kemi një popullsi ku njerëzit janë mobilizuar kundër njëri tjetrit, ose janë të ndarë në mënyrë të theksuar mes mbështetësve të qeverisë dhe atyre të opozitës. Nuk ka ndarje ideologjike. Ndaj nuk shoh ingredient për mbajtje në një lufte civile. Është thjesht një strategji e qeverisë për të trembur qytetarët që të mos ndjekin protestat dhe që të votojnë për parti në pushtet, sepse prej saj varet stabiliteti i vendit. Edhe një pyetje të fundit, Nikola, pam një deklaratë zëvendëses Ministrisë së Jashtme ruse, e cila pavarësisht se i referohet të shkuar, duke thënë se nëse Serbia do vendoste sanksione ndaj Rusisë, nuk do të kishte ndihmë, perëndimi gjithmonë do t'i kërkonte gjëra, madje shkonte më tej, duke kujtuar të rinj se çfarë ndodhi në 99-ën me bombardimet e NATO-s. Është indirekt ky një presion që po i bëhet Serbisë për të mos i vënë sanksione Rusisë? Well, Russia is certainly helpful to Serbia when it comes to the issue of Kosovo, for example. Rusia është shumë e dobishme për Serbin kur vjen fjala për çështjen e Kosovës, por nuk besoj se në forma të tjera nga Rusia kemi ndonjë ndihmë. Dhe për Serbinë, 5 vendet e BE-s që nuk e njohin Kosovën janë shumë më të rëndësishme për Serbinë se sa Rusia. Por ajo që Moska përpiqet të bindë serbët është se është një lojtar neutral. Dhe në këtë kuptim të sanksionosh Rusinë do të ishte një goditje e rëndë për çdo qeveri serbe për mënyrën se si ajo do të shihej nga qytetarët dhe do të konsiderohej një tradhti ndaj interesave kombëtarit të Serbisë. Serbia ka një histori të gjatë me sanksione që kanë qenë në vitet 90, ndaj është një çështje komplekse, përse Serbia nuk dëshiron të vendosë sanksione ndaj Rusisë, por për mendimin tim kjo ka të bëjë kryesisht me opinionin tek qytetarët dhe tek ndikimi që mund të çojë në ndryshimin e politikës ruse kundrejt Serbisë. Nikola, faleminderit shumë që ishe sot me ne. Uroj një vit të mbar për ju. Faleminderit, gëzuar edhe juve.